قلبك هكا علاش تي با فيدر معايا انت يا عمري علاش ديري هاكي تو سي بلي انا شبه بارتي في صوت نو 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 اي جيرل مالك قلبك هكا علاش تي با فيدر معايا انت يا عمري علاش دو موترات نجا جيلاني Bardha dhe dia nuk mund t'i ndahën punimit të aksesorve, të cilat i krijojnë me duar të tyre. Ato nga ky zanat vetë financojnë shkollimin e tyre, pasi janë studente në Fakultetin e Arteve në Prishtinë. Dita e tyre çdo mëngjes nis me një filxhan kafe, ku më pastaj shohin se çfarë porosisht të aksesorëve kanë për të punuar gjatë asaj dite. Në fillim kemi fillu me punu veç për vetën, në i qafore, vëllë, rruza, diçka, edhe i kena postu tani në Facebook, kena hafa faqen, edhe kena pas që ka interesim, edhe kina fillu e kina zhenu biznesin, kina interesu për gjithë shka, kina marën, kina bo, kina gjithë kitë pajisit edhe kina fillu punën. Na jena fakultet të artit, ta që në vitin e 4-t, është edhe shoqe e maja që mirët me atën, është në dizajn edhe e vitin e 4-t. Këto ne kena edhe ma shumë si biznes familjar, mirëmi me këto punë, edhe deri tash ma shumë edhe nga kanë dimu për studime shumë, se u konë shumë u përha puna dhe gjdo dit ma shumë për ka punë edhe shumë mirë është të shku se përna nevojitët edhe neve si studenta që jena me punu me këto ma shumë edhe mirë për shkonë për momentin. Sa po përfundojnë së piri kafet, fillon puna në këtë tavolinë në dhomën e tyre. Bardha do të na tregoj se çfarë aksesori do të punoj sot, i cili pastaj do të bëhet pjesë e gjithë këtyre punimeve. Një ndër porosit që ka ardhë këto, që e përkëshyrme, është një dele. E tash do të me punu. Tash e marëm dzezën, e zbusme. Tash e bojmë shtiririn. Tash mi adhon formën ma. Tash e marim të bardhen. E japëm formën si të ftyrës pak. Vendosme. Tash e marim mja bo vesht. Vendosin vesht. Ta që marim për sëri zezën. Kemi vendosin pasaj këtu. Marim tash ja bojmë syt. Tu tash bojmë vendin për më varë. Ta është u përfundu. Kjo ta është du të më pjek 30 minuta, 110 gradë. Ta është kjo u përfundu edhe du të më pjek. Kjo pjekët 110 gradë, gjysore. Normal, urë, shparejtë. Ta është pas 30 minuta e largum, edhe kjo është përfundimi. Befasit nuk ndalen as kësaj radhe për këtë vën. Stay awake and remember my
Ta është pas përfundimit, e vendosim. Ta është kjo është gati. Urma, faleminderit shumë. Ndërsa kur përfundon puna praktike, mbetet vetëm që aksesorët të ekspozohen në dyqan. Kërkesat janë të ndryshme nga klientët, por duket se më të kërkuarat janë shkrimet me iniciale dhe mbi shkrimet e ndryshme. Çka do që përositet për mes Facebookut, ku anë Facebook vlen ashta me cek që i kena 15.000 antarë, edhe zakonisht ata përësit i bojnë ati online. Përësit nuk ka ndodhë mu vënu shpesh, po edhe ndo raste nëse vënohën i shkrujmë një mail apo diçka që nuk të vjen që atë ditë që te ke përësit. Shumica e klientav kanë hasë mirë kuptim. Produktet ma të kërkumë të janë qëto me mbi shkrime. Zakonisht këto pi praktikojnë për ditë lindje, se po kanë mundësi me shkru qka të që kanë qef, e që to përshkojnë ma shumë. Motrat Agushi, deri më tani, kanë punuar rreth 500 aksesor të lojeve, formave dhe ngjyrave të ndryshme.